vrem me dashni. Hajdeni te gjyra ka një kafe me pi. Veç kujdes, se mun është me u djeg. Dashnia o rrezik, qyre gjyra qa ka hek. Femra duhet respektuhet, të duhet, të levatuhet. Asnjë herë të maltretohet. Jo po dokët, provo me quzonin. Shlirë thiri zjarë fiksat, se e boj namin. Sa herë ram dashni urzum. U përlom, u pajtu me u gzum. Dashni me vjetër se harum. Kongën ma duku ja këndu. Burën, duhet me këqyrë si sytë të balet. Se ta marrin, e mund është me dek prej man. Zemër madhe, për krejt ka dashni. Njëri dashton, përfundon poligami. Ruje dashnin se vetmia është e keqe. Dashnia është e amel si trilece. Kam qenë jam dhe qëndroj besnim. Doj ti kumri, hajde këshur guzan një vrit. Sa herëm dashni urzum. U përlom, u pajtu me u gzum. Dashni me vjetër se harum. Kongën ma duku ja këndu. Po, po martona. Edhe largoni sonde fëmit për katunit. Se s'këra milon me flejt. Urime, Gjil, urime. Kujdesa në shkolla përzoheni. Kujdesa tavolinën për grithni. O, sa lindje për mira. Kujdesa përzoheni. Gjyt, a përmartohesha? Po, përmartohena. E kush... Sa kurdelat e bukur! Ty ta gjyla, po martosha? Po, po martona! Ej, po, kush... Po, është e vërtit. Thuj nënës për martohet Gjyla. Edhe ko me kallë këtë katunë. Këtë e strada është thuj nënës. A po më ardhët dhënë, e? Po, se, e, kujna i e? Nuk jena këtu! Nuk jena këtu! Oj, Gjyla, në rimoni jam! Neriman? Qa e moj të bo, qa e të bo? Ha? Neriman? Po falë, qka? Po martona. Ha, po martona, e di që po martosh, po nuk je gati. A beshe, as plak, as kurgjok, qërë mu? Qërëm, unë jëmë bo gati. O, sa mi fëtokës, a cilën e? Qe? U sila, qe? A po pëshe? Mas me marë mësysh. Hajde, hajde mu bo gati. Une nuk jam gati. Po zemrën e kam gati, se me nësi është da-shu-ri-a. Zga-te-zot,
Kapi këtë krim, hec më bugoti. Pa, pas ke blej e bali beauty. Po normal që ta blej, unë i majnë fjallë, ta të Po dog në abeden. Fantazi, o se latin fantazi. Po ma qan mallin tem kër jam koni i ri, ha? Qa po thu, a meritaj gjyllën? Po, qyse meritan ti, o se latin, qyse meritan. Po, hej, kalxam, qa o bon që ti vendu se ka shpejt mu martu, ha? Se po thu rëzik martesa, ha? A si e lumë të na? Po, po. Fol mërë së spëtni? Kam që latin, nuk më kulqaj me full me zut nërë me hana se potumë në që njëri moni ma ka vendu si par mikrofoni o kam gën krejnë. E pse po thu që si e lumë të ra? Po nga mre, ka njerë njerë edhe lakë mënë po u s'potime që shpët ka cëmë po nga mre. Hajde i nga mre anë, se mështë po me të shimë. Ani, ani. Ishala, jam i lumëtër si kur të në martesu abedin. O, oh, faleminderit shumë, o, oh, selatin, qashtu edhe unë uroj për ty. Për shambull, prej nishit derin dhejt, sa e dënë e rimanin? 12! Kodrë pik 5 ilatin edhe heq ma shumë. Edhe kjo shumë po mdo këtë bile. Kam, nuk ka veqe nuk e du në rimanin, ama e tibet e që është aja ka një akord ku. Ate i nga mërana se po mdo këtë i nga të dushim. Hajtë, hajtë. O, i lume te o abeden qëfar gruje ki. O, faleminderit shumë o selatin. Qështu e një thonë vjetit qdo më në gjesë sa herë t'i loj syt. Nga, po shkoj, unë pe i marë lumlat e dorës mëse edhe vetë vit kalëzhej kur t'mon t'gati gjyla. U, bo. Hajtë. Ama këllorën? Ata qesë më në një kofë e dërësot, fort e mirish, ha? Hajtë se qesë vetë, kry punë. Hani, hani. Abeden. I lumi ti çfar gruje ki. Faleminderit shumë ose latin, e di unë e di. Ka dole ti të stashtë, se po mashtë të brushën si, sa të zvanë të të më regullu. Kam i njëri, luja, gjyllë, luja. A po të lëqen? Po shumë. A, ja kom vle së latinit dhurat për martes të German Kaminat. Special. Po du me provu, ama shumë për kalli e one a kaminit. Po i gjyllë bre më zvendose pak shpejt më martu. Pse shpejt? Pa jeti shuqa jam që më theshe të të me lip na fokën. Edhe që e gjeta? Po, po, onë të kom thonë, po nuk kom thonë më martu shpejt. Më thonë me gjetë, me kalu, me këqyrë kushasht, të kasht, apo për shtatni. Tani më martu. Në një manë, po më duket pa gjelozon? E, po gjelozon, e pëse që ako me gjelozune? Bëllë, mire kam abedinin temë, nuk e ndroj me kërkam, vëlla. Po veç po flasim. Ja, nuk po flasim, në një manë. Se une se latinin e një fat mirë. Kërkosh se një se latinën, që shë një une? Ani, ani, gjyllë të edin. Ah, e kësi, që a keni vendosë, ku do një me jetu kur të martoni, a këtu a jashtë? Pse jashtë? Po këtu nuk mune se shpinë e kanë shqitë, se latinit. Ani, nash, del jashtë, edhe t'i bën letrat. Ja, dojna me jetu këtu, që të në shpe, me kriju familje. Këtu? Në shpitë babës, a? Për shpitë babës, pëse?
Po du me kanë shembol se qysh femna trashëgimin që ja ka jep baba e ndonë me burin e vetë 50% me 50%. Qysh është ligje? Para më në nëriman, kër të vinë grafët e kartunit me nejtë e one, thujnë, për shkojnë atë shpia e gjyles e se latinit me pi kafe. Ha? Po ja gjyt, apo vjen me e vjen fustanin, se janë njësën marë musafir. Po zemër, që po vime në herë? Po shkoj për fustanin edhe krena. Hajtë zemër me mu. Para me në kur të thëjnë gratë. Po shkojna me pi kafe të shpia në Rimanit dhe sela... Po shkojna me pi kafe të shpia në Rimanit dhe Abedinit. Abeden? Suse? Për ka njën këto lulli, Abeden? Për mu? Po, suse. Jo. Ojmë, suse. Jam të mira, ti kisha dhëru, po... Jam për një martes. E për ka njën, Abeden? Për ty, më suse. Jo. Jam për Gjyla. Gjyla sot po martohet. Sot po martohet, Gjyla? Ku duhet me ardhë? Kur? Mësuso, nuk e di. A ki ftes? Abede. O, abede. Po, mësuse, he? Të jetin, abede, në qonë nuk kam nevoj për ftes. Se jam e mirë së ardhë në qëtë ku. Mësuse. Kështu, po kam qef me nejtë bolë. Po tukët në i mësuse. Po në ashen e kosh, e thujnë që Abedini me mësusën e katunit. Unë edhe te. Aha. Fjolca me Abedini. Po, mësusë. Po, qka po ta njën për ty Abedin, qka dhojnë katunit? A jo, mësusë, mu s'manin, heqë, mësusë. Heqë s'manin. Po, janë një në Rimanit, oj, mësuse. Ajë, di mërë kërë qështë aja. Ajë, di që më me ditë, kryet në vend ma jekë. Kukur në Rimanit, mësuse. Shkova, ika. Abeden. Falënderit, mësuse. O, sa mirë ko ke vesh për darsëm, bukurosh. Ku jeni ishte me këto lule ku? E ti? Murja pe bëju në organizimin ajo, që a jeni të boa! Në Riman? Te, ku je? Ku je deri tash? Që atje kesh? Ku mëre që atje? Që që të dhe? Po ku që të? Oj, në Riman, kesh mi bli lullet me në Riman, po kalëcem ku mi abo venë. Lej që aty? Falë që. Jo që aty, lej që atje. Që atje. Jo, asë atje bimi mund që tonë. Një par lule nuk din mire hatu. Edhe shko, thuj se latinit hajde shpejt se Gjyla u bo gati. Ani, që po shkoj, menja po shkoj. Po, hej, e kalëzëm bre, ku e pas shpijin se latinit se arrëva pa qasve. O, se latinit jo të bo gati në shpejt tonë. O, që përdi, shkova, shkova. Ka dole, bëq pak hajde që to. Qërë që po të thëmë? Diçka jetu pështjil, veç nuk po du sot me aprish Gjyllës ditën e dashmës se kishe pati. Po në kësham kur të shkojna në shpi, të kalëzajnë. O më rëmbesh? Hajde. Hes thash! Hes! Hajde! Gjyll, Abedini shkoj me thirë se latinin. A i gati ti, këtheu. Mashallah, bravo, shumë mirë po dokësh. Shumë mirë. Neriman, apo të përqenj? Po, shumë po më përqenj, po më kilon për test.
Po shkripi loj en. Që en, qëfar en, moj sot ki mu martu ti me lo en. A, kam stres. Stres, ka dole, ti e ka fil. Ani, ani, qëtëso, ka dole, qëre. Mer fry me hun. Po të më, po të më. Mësë të të, mer fry me hun, mer. Edhe qëtë me goj, qëtë me goj. Jo me goj me marë, me hun, mer me goj qëtë, hajde. Qashtu, mer me hun. Qëtë me goj. Bire një gotin, bire një gotin. Au! Gjyt, oj gjyt, ku. Gjyt, ka dalit, o, bire me ujen. Gjyt, ka dalit, pije pak uj, pije. Pak se bust. Haj se nuk të prishëm bust. Mere, edhe mund është me shku e lirje. Ha, a je ma mirë? Vështë te pale një gjemberë? Qfar gjemperi, bre? Qfar gjemperi? Ullu. Qëtëso, emocionet, heken emocionet, menocenet, mira, heken e... Që, oh, qëre, kamini, nëzët, mirë, ti me si latinin dhomë, kini mu knoqë. Isha Allah s'ma këtë timin sëmë. Qka? Qka? Më tutë. Më sotut, pëse më tutë? Qka? Del si petës latin. Po, edhe? U se le me himena. Po? Su i letëm pra dhe dhëmë ditës. Ani, mërë, u përshkaj, ti qëtëso, mërë, jo, mësë merë, qëtëso, shumë, që po dalë, shumë, shtë. A po të përqan të amure? A e mirë? E Lulja, shkrepja shoqës. Hajtë, hajtë. Qësh po do këna nere, man? A është gati? Gati jam, pisa bajt jam gati. Po më ne Gjyla. Ko ke emocionu ma shumë se onë njëri ma. Kësi, Gjyla më tha me thonë... Qka të tha me më thonë? Qa më tha me thonë? Qka? Më tha me thonë me pritë në dhomë ditës. Më njerë. Neriman, oj Neriman, shpesh të atorë kryetori ka zëmë ku mi a bot tavrinë, Neriman. Në komunë. Qësh më në komunë, oj Neriman, hajde marin vjetë ishka. Që pa më shkunë, që pa më shkunë, që shto hera pare fundi që më shkunë, a more vesh. A ne bëm fane, Neriman, falë, po vildeshtë me të kazu që kryetori po vjenë e ka zëmë ku mi a bo venin. Pune madhe që po vjenë kryetori. A ne me a? Kryetori po vjenë, a? Po, Neriman, po. E pëse nuk po ka... Po jo më të më konë, hajde më fitë. Shpesh më thuj që foli bukur. Truni s'pëm. Po duk nga bukura, që? Se lajnire me laps më kanë shqit. Në tonë po duk është bukur. Është pak. Po duk është... Tepër bukur. Vetë sot më zgatë një vjetë jetë. O, Sel, do kësoftë sëme, më kënoqë. Ti po duke shumë bukur.
si ata që jepin lojmet. E që ma mjësët e? Jo, valaj, si e shansë, no. Po. Sot do t'bi ta kryetar, sot. Po. Ani me kryetar, ani. Ani, fali me dirë. Qa tha kryetari? Oj, nere ma. Po qësh me t'kallzu, bre, s'po di qësh. Po qa ki me dit, veç kallzëm, qa t'kallzëj, aj që. Oj, nere ma, t'lutë, veç mësëm bërtit, a. Punë është, kryetari nuk po vjen. Nuk po vjen? Jo. Punë e mave që s'po vjen, edhe ma mirë. A di që pojnë, qdo e keqe e pak mirën e vetë. Po, a? Po, jeti kryetari joni? Po. Po, që ta është që është ka dhe ka dole, edhe i kur është zëmë ta dy pluma. Një me, a? Po, edhe qërë që po të thë që kene rimoni, s'ka me shku lërë, kimi janë zëmë venin që ati kryetari. A shonë e për qëta e dha me pa me sytë me plus me se latin bukuroshi. Valaj, asës për mi me besu. Unë i thash burri po vi me pa gjyllën. A në fakt e dha për se latin bukuroshi se një vajzë bukuru hala ma shonë. Shumë mirë për dukesh. Faleminderit. A vetëm. A mund të filloj? A jeni gati? Po, kryetar. Po. Mirë atë. Fillojmë pra. Të dy ju, që simboli dashurisë dhe bashkëjetesës, sot bashkoheni në një lidhje të shenjtë të martesës. Let jetë ky fillimi i një udhëtimi të lumtur dhe të begat bashk. Unë, si kryetar, ju kurorëzoj juve
Selatin dhe Gjyle si bashkëshorë të rinj dhe ju uroj një jetë të mbuluar me dashuri, respekt dhe lumturi të përbashkë. Gjyle Sana dhe Selatin Guri, a e pranoni njëri tjetrin si bashkëshorë të lidhshëm në të mirë dhe në të keqë derisa vdekja t'ju ndaj? Selatin? Po, me për të madhe. Gjyl? Po, e madhe, o... E madhe, po, të madhe. Prej sot, gjithë shka do të ndani 50-50. Dhe prej sot, ju shpalli, burë dhe grua. Dhandër, mund është me puthë nusëm. Bravo! A pisu në lullet? Lullet, lullet! Hajdi vajza lullet! Hajdi vajza lullet! 1, 2, 3! Hajdi! Këshimu lullet, këshimu lullet! Saj, pat pa. Kusho martu, kusho martu. O, yll, o, yll. O,
ma kini zbukuru edhe mu ditën e natën që jom kënaq, jom kënaq, jom kënaq të kësia, jom kënaq si yllje dokë se laten ani te, o, kish këllqy, kish këllqy me këto kostume ani kur valzojshe, po sa kondikcionin e kishe o, më kilon pa test pa test më kilon shumë mirë edhe kravata, edhe krejt, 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 fenomenal, fenomenal jetë. Edhe mani, ku është Abedini? Abedini e ka marë malin, po këtën që u po kryetar. A ne, sil, shumë mirë, shumë mirë i do. Falemderit shumë. Zotin, po shumë, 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 shumë mirë. Falemderit. Në një manë, që Abedini e të? Më falni veç pak. Po shkojmë. Ku? O, nga një bre mirë që apio thamë, o, pasha të madhin zëtë, në bombë që anë e dikushi, edhe jësë kini me hekë për kërë gjonë, këtu pari ku me botë gjehnet, kini me ma po hojën i madhe i vëgjë, apo mërë një besha jo. Apo të akona, me qëka eshë? Asë po ki ku me hongër veç këtu nga të burit të ema? Hajde, hajde, hajde! E ti? Që e tu po këtu? Që? Fjallim po man, apo do këtë vetja kryetar ty, po? Jo, për nere... Që që po të thëmë, pasha zotin jo që nuk të bëj kryetar, po krejt që s'pej komune. A more vesh? Hani për nere man, hani po në zbona kur gjonë... Që zbona, që e tu po këtu me qika? Kur gjonë lafkin, laf... Ju pëngëni, apo, po... Se kjo, kjo, din me majt fjallime. Mm-hmm.